Jemi sërish në studio dhe do të flasim në këtë pjesë të dytë me ekspertët e fushës. Si e shohin ata nismën e drejtorisë së shërbimit transportit rrugor për të patur një lloj ritestimi pra për gjithë ata që janë shkelës dhe përsëritës të rregullave rrugor. A do të jetë një nismë kjo e cila do të ndikojë në ndërgjegjësimin dhe frenimin e aksidenteve apo nuk apo cili do të jetë pra efekti i saj? Për të folur më shumë rreth kësaj çështje, pra un kam në studio ekspertin Mamir Hodo që është edhe përfaqësues i Byros Inxhinierike të Ekspertëve. Përshëndetje. Përshëndetje ju. Zoti Mamir, shoh që pas keni ardhur, le të themi, me një sër letrash dhe dokumentash. Eksperti kështu mund të flasë vetëm duke patur të dhëna, duke i detajuar, duke i bërë të gatshme dhënë për publiku. Okay, shumë mirë. E nisim konkretisht, zoti Hodo, me çështjen e me vendimin më të fundit të DPSHR-s. Ju si ekspert i fushës, si e shihni këtë nismë? Pra që një qytetar kërkon të rinovojë patentën, por që do t'i nënshtrohet plotësimit, tha drejtori, të një formulari. Po, atëre, tema për qa ju flisni, për qfar ju flisni, bëhet fjalë për një, si po themi, pit stop edukativ. Po. Në kuptimin, do me thënë, e përgjishëm këshu, është ideja që ky pit stop asnjëherë nuk ka të keqe. Sepse ka të bëjë me edukimin e normave të sjelljes të gjithë drejtuesve të mjeteve të cilë shkelin kërkesat e kodit rrugor. Por, nga ana tjetër, ne jemi pak skeptik për këtë, për arsye sepse do të ketë mendoj që mendoj, nuk e tim tani, ne dëshirojmë që mos ketë probleme të sorollatjeve apo të njën tjetër, për të krijuar domethënë pak kënaqësi tek drejtuesit e mjeteve. Po, gjithsesi e përshëndes në kuptimin e kësaj që drejtuesit e mjeteve tua rinovojmë njohuritë, do me thënë sa të mundemi. Ideja është këtu që është thënë që do përgatitet një pyetësor me 20 pyetje për një kohë të shkurtër. Tani, ky pyetësori me 20 pyetje të shkurtra, faktikisht nuk mundet që të jepet përgjigje kaq e shpejt në 20 pyetjeve. 20 pyetje, për mendimin tim, do të kërkojnë diku 20 minuta kohë. Me pakta. Po, sigurisht, sepse testi që sot bëhet është 40 pyetje dhe janë 40 pyetje që kërkojnë përgjigje dhe koha është 40 minuta. Në qoftë se kjo është 20 pyetje, do të jetë 20 minuta. Megjithatë, sipas drejtorit, kjo nuk do të ketë efekt penalizues, pra ai qytetar që do aplikoj, pavarësisht se ju përgjigjet apo jo këtyre pyetjeve në masën e duhur, nuk do të ketë penalizim duke mos i rinovuar patentat, të paktën kështu tha drejtori. Atëherë çfarë i bie të jetë kjo? Një hallgë burokratike më shumë? Unë nuk është se dëgjova zotin Gonçe drejt për drejt, por në komunikimet që kemi pas dhe në media, kështu që kemi më ndjek, ideja është kjo që kërkohet që të akoma nuk jemi të qartë domethënë se çfarë kërkohet saktësisht, më kupton? Do thotë do të bëhet një flet palosje që do t'u jepet drejtuesve të mjeteve të cilët janë problematik, edhe kjo do të jetë falas. Unë do të gjykoj që dhënia falas e një flet palosje që mund të jetë 2000 lekë, 3000 lekë, nuk e di, nëse janë shifre madhe që do të konstatoj kjo është në, si po them, kalon në fondi posaçëm i drejtorisë përgjithshme, do të argëtohet, po themi, për, jo do të argëtohet, po do të argëhohet, domethënë për këta drejtues mjetë të cilët janë të pandërgjeshëm në rrugë. Drejtuesi i pandërgjeshëm në rrugë ka një formë tjetër, domethënë për këta drejtues që janë problematik. Dhe ligji ka parashikuar, ata duhet shkojnë në autoshkollë. Po, si që parashikon kodi rrugor, pra nëse kanë bërë shkelje, dhe të paguajnë detyrime, të paguajnë detyrime dhe të përgatiten. E kemi këtu atë ne kur hiqen pite të gjitha. Gjithsesi, në kuptimin e parë përshëndes, domethënë kështu pa ditur se çfarë konkretisht do jemi aty, e përshëndes në kuptimin që kërkojmë që të sensibilizojmë njerëzit që të marrin vesh nga normat e sjelljes. Më mirë, më saktë. Dhe të dhënat janë që nuk është se drejtuesi i mjetit do të penalizohet. Drejtuesi i mjetit që ka shkuar aty, do të shikojë testin, do ta zgjidhë, në qoftë se nuk e zgjidhë, do të shkojë në një dhomë posaçme që për mua ajo duhet menduar praktikisht si do realizohet, sepse po themi që un kam radhën, mora biletën dhe do shkoj aty.
do pres para rencin tim, ai është 20 minuta që dori unë, qa do bëj në këtë moment? A duhet të pronotuar takimi që mos ketë radhë personat që do futen në këtë dhomën që do të shpegohet aty? A do jenë të të njitave shkelje këta dhe do të kenë një inxhinier që do shpegohet gjitha, apo do t'i futin në një vënd gjithë edhe do shikojnë videon? Nuk e di do me thënë, për këtë jam pak shu... Mënyra se si do të organizohet mbetet për t'u parë, sepse si pas drejtorit nga muaj dhjetor, kjo do të gjej një lloj zbatim, do të gjej zbatim. Por si pas jush, zoti Oda, a ka masa të tjera më emergjente që duan marrë në funksion të rritjes së sigurisë rrugore se sa kjo? Halk, se ne dim shumë mirë që aksidentet më të shumta nuk bëhen se nuk kanë njohuri. Po. Drejtuesit. Sigurisht. Por sepse i shkelin ato. Unë dua të them diçka, domethënë që në vazhdim të edhe asaj që kishim parë, është drejtoria e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor, që përmjet komisioneve të posaçme profesionale, ajo teston njohuritë e kandidatëve. Ky kandidat tani që ka shkel kërkesat e kodit rrugor, dhe është penalizuar, këtu kemi dhe tabelën e pikëve kur penalizohet një drejtues mjeti njërë tjetër, të cilën mund të ndjekë të gjithë edhe në website-in që ne zhvillojmë si shoqat, që mund të shikojnë se njerëzit nuk në kanë edhe shumë njohuri nga penalitete dhe nga baza ligjore. Tani, përsëri, këta do të kontrollojnë në dije nga kontrolli shërbimit transport rrugor. Unë këtu mendoj tani që duhet atashuar diçka shtesë që mund të ketë me ekspert. Jo, ajo mund të jetë aty ku të drejtoria përgjithshme, sepse ata e kanë, do me thënë, si po themi, eksperiencën, kanë klasat, kanë, si po themi, infrastrukturën, dhe tani duhet atashuar, po themun, sepse nuk mundet që ai komision që e ka nxjerr një herë të kandidat dhe i ka thënë je jap në rrugë, ai tani përsëri e rimarrim në prova dhe i themi që si do të marrim prapë, domethënë do t'i kontrollojnë njohurit i njëjti, si po themi, njëjtë institucion. Prandaj është pak konflikt interesi, po thoni. Duhet një strukturë si e ndërmjetme. Po si po themi, ekspert jashtëm. Po duhet të ketë ekspert të pavarur një, po edhe policia shtetit. Pra, atje në këtë komision duhet të marrin pjesë, mendoj, ose nuk është se këto janë me dëshirën e mirë edhe për të qenë më me këmbë në tokë edhe më të drejtë për drejtë. Që komisionet e marrjes në prova duhet të jenë, si po themun, në multiple. Domethënë të jenë të bashkëpunim polici, eksperti i pavarur dhe drejtoria përgjithshme në shërbim transporti rrugor, të kontrollojnë njohuritë e këtij personi që është problematik në rrugë dhe shkakton aksidente apo është probable për aksident se nuk ja ka borxh askush. Për ta lënë këtë çështje zoti Hodo dhe për të zgjeruar pak më tej për sa i përket situatës së aksidenteve në vend. Ne dimë shumë mirë që shkaqet e aksidenteve janë përdorimi i telefonit, shpërqendrimi, konsumimi i alkoolit apo i lëndëve narkotike, por sa ndikim kanë edhe elementet e rrugës sipas jush? Për shembull, në zonat kryesisht urbane, por jo vetëm, kemi edhe reklama të mëdha që ndodhen mbuz rrugës. A janë këto një element që mund të ndikojë në aksident? Sigurisht. Tani, në lidhje me problemin se gjithmonë do të qëndrojmë tek penalizimet që mban një drejtues mjeti, por edhe si po themi kushtet që i krijon shteti këtij drejtues mjeti për të qarkulluar konform normave ndërkombëtare, se kështu do qarkullohet përderisa investohet shteti e njëjtë krijon kushtet që edhe ky drejtues mjeti të qarkullojë sipas normave legjislacioni ndërkombëtar në fushën e qarkullimit rrugor dhe akteve që thamë. Tani çfarë ndodh? Në qoftë se ne do t'i hedhim një sy masave penalizuese që përmban kodi rrugor i Shqipërisë, unë e them me bindje që kodi jon është kodi më i ashpër në Europë. Nuk ka kod të tillë kaq të ashpër. Po, edhe pse i kemi kaq të ashpër, a kemi efekte konkrete? Pikërisht këtu është problemi. Po, kodi nëse ishte i ashpër, ai nuk bëhet sikur se dhe ligji, se janë përkthyer në lito. Në qoftë se ishte shumë i ashpër, ai kur nuk mund të ketë frytet që kërkojmë, për arsye sepse nuk merren masa në kode të tilla. Unë kam pasqyra pa fund të krahasuar me Gjermaninë, të krahasuar me Italinë, krahasuar me Norvegjinë dhe tjera. Unë nuk kam parë që gjoba kaq të fuqishme që jenë në baras me Gjermaninë sot, kur niveli i të ardhurave për frym të popullsisë të shtetasve shqiptar është 4.000 dolar, ndërkohë që e Amerikës, Gjermanisë e tjera gati janë 10 fishë jonë, ndërsa gjoba, penaliteti jonë, është i barabart me këto. Po si mund stepen, të ndodhë kjo? Se nuk stepen shoferët pavarësisht këtyre ndëshkimeve? Jo, po ta themun. Si mundet kjo punë? Neve nuk e kemi shkirtuar që në themel këtë problematik. Neve që kur kemi ndërtuar kodin rrugor në vitin 98 dhe pas një viti hyri në fuqi në 99, neve thjesht
kemi marrë, kemi bën një kopje të kodit italian. Aty ka qenë me lireta, ne kemi kthyer në lek. Thoshte 1 milion lireta, 1 milion lek. Thoshte 100 mijë lireta, 100 mijë lek. Pak a shumë është kjo. Po kjo është e drejtë, po kjo nuk është e drejtë. Neve një gjob, apo penalitet që përcaktohet për një drejtues mjeti të papërgjeshëm, duhet jetë në funksion të si po them, të pagës minimale të përcaktuar, po edhe minimumit jetik, sepse nuk mundet që një drejtues mjeti ta penalizosh në atë formë që ai pagën e muajit bëri një shkelje administrative, ti t'i heqësh pagën e një muaj, se çfarë do të çojë në shtëpi në fund fundit. Pra, kjo është, më fal, këto janë gjëra shumë të rëndësishme të cilat neve e kemi problem dhe ne nuk kemi ndërtuar një komentar të kodit rrugor. Nuk e kemi komentarin. Neve hartoj pyetësor të drejtorisë përgjithshme e shërbimeve transporti rrugor për të pyetur drejtuesit e mjeteve për shkeljen e normave të kodit rrugor. Mirpo neve nuk kemi libër teknik që drejtuesi i mjetit kandidati të shkojë të mësojë librin. Nuk e kemi deri më sot. Ai libër duhet bërë një orë më parë që kandidati të shkojë të lexojë këtë dhe në bazë asaj ta pyesim. Po pse zoti Odo duhet të mendoj unë për atë drejtuesin e mjetit, i cili kryen një shkelje një herë apo dy herë apo është përsëritës dhe duhet mendoj unë se sa duhet jetë masa e ndëshkimit atij. Për atë përsëritës duhet jetë maksimale. Të kuptoj. Jo, tani problemi është këtu që kemi tabela në sistemin e sinjalizimit rrugor. Të themi edhe këtë gjë që qeveria shqiptare ka investuar pafund në sigurinë rrugore, në bërjen e rrugëve. Por, a i bëjmë ne ato si që duhet? A i bëjmë ne ato me parametra? A vendosëm sistemi e sinjalizim të rrugore ashtu si që duhet? A i japim të drejtën e informimit drejtuesit mjetit që të konstatoj, të marë masat në momentin e caktuar? Unë mendoj që këtu ka shumë probleme. Ndaj dhe çdo segment rrugor i Shqipërisë, duhet filloj auditimi. Pra, duhet të përcaktohen sakt regullat e lojës, që do të thotë që po kaloj vetëm në një kështu shkurt, është një sistem sinjalizimi rrugor në Lushnjë që kam disa statues kanë bërë dhe nuk dyshon që nuk përputhet me asnjë norm të kodit rrugor. Kemi një kurbatur, po themi shumë shkurt, në Lushnjë që rrezja e rrethit është mbi 1500 metra mbi 1500 metra dhe shenja rrugore është e vendosur mos qarkullo më shumë se 60 km në orë. Unë nuk e kuptoj, por ku është problemi? Se pas këtij 60 km në orë planifikohet shërbimi policisë rrugore. Ai del në rrugë dhe thot sa jeti 90 km në orë. Ti qet patenta, ti qet kjo. Tani patenta ai nuk përbën asnjë rrezik në atë tabelë se unë e kam parë mirë, po si kjo ka pafund. Tani heqja e patentës duhet kuptuar mirë. Sepse patenta sot nuk është një gjë qefi, por kryefamiliarët, drejtuesit e mjeteve, të cilët janë të përgjeshëm dhe mund të bëjnë një shkelje, sepse ti nuk e ke përcaktuar ashtu siç duhet në sinjalistikën rrugore, e penalizon në mënyrë të paparë. Atëherë me çfarë do të qarkullojë ky drejtues? Sepse ka shkelje të cilat nuk janë potenciale për rrezik, dhe pse nuk janë përcaktuar sakt. Unë kam dhe një mendim tjetër që drejtuesit e mjeteve, sinjalistika rrugore dhe mos krijimi i kushteve sakt i ka kthyer në dangerous driving, që do të thotë janë kthyer në shofer të rrezikshëm. Sepse më pezullon ti mua në qytetu, nuk qarkulloj domethënë special vizës qytet tani është përmirësuar me një ndrim që u bë në shërbimet e policisë rrugore, po themi, dhe ka kaluar nga 6 km në orë në 8.4. Domethënë të qarkullosh në qytet me shpejtësi 8.4 km në orë. Duhet ta kuptojmë. E kuptoj, me qënë se jemi, u ndalim të qyteti, zotë Odo, ju si ekspert i fushës, po, a ka ndonjë shpëtim për të trafikun në krye qytet? Po, më falë, do them të diçka të kjo, kote do kalojmë të shpëtimi trafiku, se në fund të fundit, këtu që na keni thirur, nuk vetëm që të themi ti nxim gjërat e një tjetrën, ka dhe gjëra që janë përmirësuar, po duhet të japim dhe mendime se si siguria rrugore të përmirësohet. Po këtu po flasim për qytetin, për krye qytetin Tiranë. Po, shikojmë kote fundit për sigurinë rrugore, janë vendosur reklamat. Reklama në formë e video, billboard në formë video në kryqëzime, në degëzime. Në zona urbane, po. Pastaj, çik më tutje, pak më tutje, dhe shërbimi policisë rrugore dhe të thotë që pse e përdor celularin. Ti bësh një pyetje shërbimi policisë rrugore. Po ju pse keni vendosur reklamën? Ose shteti pse? Po i them, po pse unë duhet ta mos ta përdor celularin? Po them një pyetje. Do të thaj sepse juve cënoni sigurinë rrugore sepse të rikni vëmendjen e mjetit. Po mirë. Kjo reklamë vendosur këtu, nuk më e cënon sigurinë rrugore që mua më tërheq vëmendjen sepse është vendosur një këndvështrim drejt për drejt me këndin e drejtuesit të mjetit. Po janë shtuar si kërpudha, nuk e kuptoj. Tani, shfaqja e një pamjeve video
që ndron pozicionin e saj, që ndron spektrin e saj në çdo 6 sekonda apo 7 sekonda, ndërkohë që minimalisht dhe ku lejohet. Është përqendrues. Po shpërqendrues total dhe ngjyra e kuqe që kategorike, kjo nuk duhet. Unë se kuptoj fare se si mundet që ata persona që përgjigjen për të punë të japin okay që kjo sinjalistik vendoset aty. Pra autoritetet duhet ta rimendojnë edhe një herë këtë gjë. Urgjentisht enti pronari rrugës në kryeqytet, Bashkia e Tiranës duhet mendoj për lëvizjen e tyre urgjentisht. E kuptoj. Me këtë mbaruam të them diçka tani se si mund të rregullohet shpejt si siguria në Tiranë, siguria rrugore dhe të shfryhet trafiku. Ne tani jemi dëshmitar që kryen punimet në segmentin rrugor të Unazës së Re, në poshtë tek rrethi Ishdogana, mirëpo duhet ta themi këtë gjë që nuk është se këto tunele që janë bërë do të shfryjnë trafikun në Tiranë. Pse? Sepse ne trafikun këtu e kemi në formë shishe. Është i gjerë shisha dhe pastaj ngushtohet. Tani, të gjithë këto mjete do të grumbullojnë, ku do të kalojnë? Atëherë do të bllokohet detyrimisht. Si do zgjidhet kjo punë? Neve duhet të mendojmë disa ndërhyrje urgjente. Cila është ndërhyrja urgjente? Sepse gjithmonë trafiku bllokohet në kryqëzimet në nivel. Cili është kryqëzimi në nivel më i ngarkuar në Tiranë sot? Është natyrisht është kryqëzimi 21 dhjetorit. Prandaj, urgjentisht në enti pronari rrugës, në bashkëpunim me qeverinë, me autoritetin rrugor shqiptar, duhet të mendojnë që filloj urgjentisht planifikimi për bërjen e nënkalimit në, unë e kam thënë edhe në status e pafund një tjetër, edhe në mediat e tjera, që duhet filloj të bëhet nënkalimi në rrugën 21 dhjetori, si që vjen nga qëndra, të kalosh dhe të dalësh, po themi, 150-200 metra. Ajo do ketë një efekt, ajo do ketë një efekt lehtësues, lehtësues dhe diku. Janë edhe 3-4 pika të tjera, si po themi tek rruga Elbasanit, tek lartë në Unaz, tek spitalet, është problematike, po dhe rreth rrotullimi që kemi te Zogu i Zi është problematik. Ai ka qenë mirë para, po që mirë ai, po që mirë. Mirë në thonjza se ai që mbi kalim ku gabua atje, ai duhet ishte nën kalim. Sepse mbi kalimi. Pra janë disa pika që ju sapo i përmendët që është e nevojshme që këto janë autoritetet, si po themi, në politikën për të krijuar në politikën afatmesme ose afatshkurtën, ndërsa në politikën afatgjatë kanë thënë tjetrën që qeveria në bashkëpunim me donatorët e hujt e një tjetër, duhet të mendojnë urgjentisht që të filloj metroja e Tiranës. Metroja e Tiranës. Po, unë kam edhe idenë dhe tjera. Metroja e Tiranës, ju duhet të keni qartë që ajo do të vazhdoj nga 13 dhe në 15 vite. E kuptoj. Vetëm kjo është shpëtimi i Tiranës, për flasëm për Tiranë e 100 apo 200 viteve të arshme. Okej. Okay. Zotë jo, do të falenderoj që ndatë me mua këto opinione. Ju faleminderit juve. Nderuar miq, kemi një shkëputje të dytë reklamash dhe rikthehemi vetëm pas pak.